Shkarkimin e zëvendës ministre së turizmit Ornela Quçi pas ngjarjes tragjike të ndodhur në Potam të Himarës, Partia Demokratike cilëson të pamjaftueshme, antari i Këshillit Kombëtar të PD-s Akil Kraja, akuzoi Edi Ramën se pas tragjedisë së Himarës, zgjolli që të mbrojë dy ministrat, Bledi Quçin dhe Mirela Kumbaron, të cilët janë përgjegjës të kësaj ngjarjeje. E përdor si kokë turku për tragjedinë e Himarës, ku mbeti e vrarë 7-vjeçarja Jonada Avdija. Ky është feminicid politik, menduar si valvu shkarkimi dhe aspak ndjes dhe marje përgjësis. Ne dënojmë si të papranushme përpjekjen për të shitur largimin e një zëvëndës ministre, për më tepër turizmit, si reagim dhe protestave qytetare dhe si ndjes për vrasjen e Jonidës 7-vjeçare. Edi Rama, ky kumbar mbrapshtish, duhet të dorëzoj nga sinia e pushtetit kokën e Bledi Quçit, ministri të brëndshëm. Gjithashtu e të ministres kumbaro. Në 2 gusht, 7-vjeçarja Jonada Avdija humbi jetën në brigjet e plajit të Potamit në Himar, ajo u godit për vdekje me skaf nga efektivi policisë Arjan Tase.